Policia e shtetit vjen kontroll të gjithë vendin për zbatimin e masave anti-Covid. Si rezultat i këtyre kontrolleve, gjatë 24 orëve të fundit në të gjithë vendin, patrullat e përgjithshme të policisë rrugore kanë evidentuar dhe ndëshkuar me masën administrative 3000 lekë secili 729 qytetar që janë konstatuar duke lëvizur pa maskë mbrojtëse. Gjatë kontrolleve shoqërore në ambient të policisë në gjithë vendin, 7 shtetas që nuk kanë pranuar të dërgojnë punojës të policisë dokumentin identifikimit, të cilët pasi kanë paraqitur dokumentin, janë ndëshkuar masën administrative 3000 lekë dhe pasi janë lënë të lirë. Policia e shtetit krahas punës për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e paligjshmërisë, sigurimin e rendit dhe qësisë publike do vijojë punë për monitorimin e zbatimit të masave anti-Covid në gjithë vendin. Në këtë kuadër i bëhet thirrje gjithë qytetarëve që të zbatojnë masë anti-Covid dhe mos dalin nga banesat e tyre pas orës 22 deri në orën 6 të mëngjesit.